Sondo πρεγάτης, νερετσέλ, με φτώρι. Είμαι ένα μουέντε τόρ, φτώρι του καμβιλού τα μάμ το πίτσι. Δε περχάτορ τον δίεξε βέτο μία και μάθαν κρκούνο προφάκια και να μπω νερετσέλ με φτώρι. Ουν γιώσε σκάμ να φάκια δε μία καμ, να φιλίμετε που να στήμε να YouTube, καμ εδώ δύο ρετσέλα. Με γίθα το κούρσι τρέτη, δε που επρεγατής προχάτερ τα τούρε δε με κιός την εντύμρη δε ούνε προδόρνο φαμίλια εντύμε. Κτού καμάρ δύο κιλέ φτώει, φτώει βένει. Νούκι αν άκη το μπούκουρ διέτ και γίθμον γιώνατε βένειτ καν πακ μπρίμα γιώνατος α φτώει γκρέκ καν με παρακίτια. Ποσίεν δε αρώμανε φτώει το νούκε καν κούρ. Πραντάει η άνδε μότο λίρα, τα στη πέρσι λεκύλια. Ψεμός εμπός, ώστ νιν γαρετσέλ να τεμίτ το προφερούν. Βιέν δε ηθάρ δε η όμελ, δε ατον γύρουν εμπούκουρ και κθέτ να τζελατίν με βό και κέφτα χάς να ζδοκώ. Τα στη φιλόι δε μέρε με πρεγατήτη ενε πούνας, διέ και φτώει το πούνοετ νε μομέν, σα ειντζίετ δε σπορφιτουρόετ. Πραντάει ον καμάνι εν με ούι, nuk i kam von masën, po gjysmën e vëllimit të inës, edhe do t'i hedh gjysmën luge me limontos. Mund t'i shtrydhin dhe gjysmën limoni, po mu gjithmonë reçela më pëlqejnë limontoze, nëse lëshojnë dhe ngjyrën shumë të bukur, një maj luge dhe ajo e kryon vetë thartinën, kam përdor këtë lugë mos ju kryoj juve zhurë, që të bëj kërkër. Ta shti marrë dhe filloj me qërimin e ftojve. Unë kam një alet, gjithë kush mund të aketë këtë dhe me qëru patate dhe gjithë shka qërojnë këto. Edhe mos e kenja kam morë dhe thikën për t'i qëru ato venet që janë për t'u heqë, që nuk i heqë kuj aleti, dhe filloj me njëherë nga puna. Nuk do ju aprezentoj gjithë qërimin, pëse duhet ju mërzis me këtë pjesë, po vetëm një sa për t'a pa, se si do t'a qëroj unë dhe në fund këtë, edhe si do t'a coptoj, kaj. Të gjithë dim, po ka dhe vajzat të reja, ose dhe djema kanë kërku, që i kanë qef gatimet. Kjo të ndimon shumë që presim që qërojnë patate. Këto lëkurat nuk do t'i zi, nuk do meremi si në kohë të ershme, të zim si a kemi shumë gen. Në kusë të dëshëroj mund t'i fusi dhe me një nap, t'i lidhi, që e boja unë ere, po unë do t'i vej në peshore, se këtu kam 2 kile, hiqim beturinat për hedhje në sheqerit, prandaj kam marrë dhe peshore, edhe t'a shi filloj, nuk e di si do dalin. Jam pak të fokë, nëse është fillimi i stinës. Po ndo t'i ndaj që t'i hejt zemrat dhe t'i pastroj. Dje që ka firo aftoj, po s'ka gjë, unë ka marrë pak më shumë. Kushti dëshëroj mund t'i bëj dhe merende, po nuk e dimo këto qunat e mi e pëlqejnë me copa, për fmit vegjë. Merende në fut e mrena në ujnë që ke pregatit me limantos, edhe gri direkt aty. Në ndo t'i bëj pak të vogla, se i lyme dhe me buka, bëjmë një kroasano, një petu. Nuk i du shumë të mdhaja. Në zemra duhet heqë mirë, se mbetet e fortë dhe nuk zihet kolaj. As do ju humë shumë koja, vetëm e para dhe të tjera pregatitin i vetë. Janë gjonat që i di gjithë kush.
Mas i qërova aftojt, gjysëm kile hodha poshtë, nga 2 kile mbetën 1 kile e gjysëm me peshore, që hoqa mbeturinat, dhe kam marrë 1 kile e gjysëm sheqer. Do me thënë, 1 kile e gjysëm ftoj dhe 1 kile e gjysëm sheqer. Se ftoj është i tharët në vetë vete, dhe jo dhe i pjekur si që duhet se të tor akoma, fillimi i ftojt është, dhe sheqeri është masa lidhse për këtë lloj procedure. Një me një, edhe ronë sa të dush e ke aty derë verën që të vi, unë këshu më rinë dhe 2 vjetë i kam në frigorifer s'me ka gjetë gjë. Pra ndaj duhet jetë masa e sheqerit me frutin e barabartë. Ta shti këto i lejnë uj me limantos, edhe në 1 kile sheqer do përdorësh 300 ml uj. Kurse unë do përdorë në 1 kile gjysëm 3 gota. Këto janë 250 ml, është gote madhe, edhe unë do t'i hedh 3 të këtila. Dhe të ketë pak lëng, se edhe po t'i jetë pak i hol, prap, a i do t'rashe, do t'a bëj me 3 seanca. Ta shti marrë dhe e hapë shërbetin, të marrë i varë, do të alim njerë të lidhet mirë shërbeti, ftoj do t'i në kohën që do bëhet ta mamë shërbeti, do t'a shikojmë bashkarisht, unë do t'i lej këto në ujnë me limantos, pasaj do t'i shplaj mirë e mirë, do t'i shtryth pak dhe do t'i fusë, po kur të bëhet shërbeti ta mamë, i mpiksur të mamë si shërbet baklavaje. Dhe tjetë sa më i trarë se dhe vetë aje do përmbaj lëngë se zvën, se në ujët. To janë procedurat e fillimit të shërbetit. Gjithmonë për të bë reçelin, duhet të nxjerë me fund të madhë, të gjonë. Sa më gjonë tjetë të nxjerë aqë më e mirë është, që fruti mos të prishet gjatë përzierjes, edhe të zihet sa më mirë, vënd më vë. Edhe unë kam rujtë të reliket e mija, i kam kastile për halva dhe për reçela. Them unë prishë si unë e keqë, talëm. Po janë shumë të mira. Këto kohës time që kam qenë unë ronin shumë, të ashti këto që kam darë lukë se janë, po për mu nuk vlejnë. Ashtë i mulloj pak, po duke i nejt e koka, një kosisht, se po të derë shërbeti, pasaj u bo hataja këto, një gjitha ne. Kështu që duhet i rridhe pak e koka, nuk është e kanoj punë, kjo ishte puna më e madhe, prerja e ftojve. Ndërsa të ashtë i dozim dhe në 10 minuta, ftoj, do t'i vim njerë vetëm me ujtë të pastër, larkë shërbetit. Dozin veçant, pasaj do t'i hedhim në shërbet. Që ftojnë nuk kur e vë me uj direkt, ka dhe këtë sekret, ftoj ri i but në vetë vete, ndërsa kur e zi në shërbet, a i vjen një kohë edhe forcohet si frut dhe nuk bën. Pra ndaj zihet gjithmonë veçant, vetëm me uj të ftojt. Në shërbeti, mori valj, ta shti do e lejmë rreth qërekore, që të bëhet tamam shurup baklavaje, do të aprovojmë të bëjmë edhe topin që do dali, do me thënë që masa të ri e fort, si karamel, atyre pasaj do meri me zjerjen veçan të ftoj. Ta shti e lejmë akoma në zjarë, jo zjarë të fort, po të mesën, që të lidhe të avash avash. Shërbeti u bë 20 minuta, aj duhet të amani dhe ju me një zjarë mesatar, ta shti i bëjmë provën, nga duhet të rrije e mpiksme shërbeti, se posën dhejti e mpiksme, ta mamë si shërbeti i baklavas, nuk i qëtë në zjarë. Sa ajo hollohet vetë vetiju, duke mare dhe ftoj në vetë vetë e lëngun, do me thënë ujnë që dozi, e largoj dhe vej një të nxere tjetër. Unë kam dy të nxere unike, të një lojta, këshu i bleni matere 3-4, dhe do t'i hedhë ftojt që i kam shpla, se sigurisht, edhe na i krym ishte ngele, unë i lava për me ratë, se
Goja ime do t'i haj, që ato duan pak pastërti, dhe do t'i muloj me ujë të ftohtë. Do të t'i zime zjarë të fortë tashe. I mbuloj dhe çerekore, do zinë dhe këto dërsa të zbutet vetë mirë ftoj. Mu më pëlqej i butë, nuk më pëlqej ftoj tjetë pak i egri fort, sa i vetë vetiu gjatë stinës dimri do forcohet, prandaj duhet të zi dhe të duket shumë i butë në dorë dhe forcon vetë shërbeti i trashë. Kalun një qerekore, ftojt janë zi, ja, vazhdoj i kanë lënë pak në varë, më pëlqej u thash që tjetë pak i butë, se forcohet gjatë hedhjes në shërbet, duke e zi, e lejtës butet, ja. Është ta mami butë, varet dhe nga shia dhe gustoj njëriut, po mu më pëlqen pak tjetë pak, më i butë se gjithë recenat e tjerë. Ashtë i marrë dhe e largoj, e vej të kullohet, një kosisht ashtë i vej në furnel shërbetin dhe kam gati sa për ta, sa për t'i hetë si për ftojtë. Vej dhe shërbetin, të nxehet sa unë të hetë ftojtë. Ta një ftojtë. I kaloj mrena në tenxhere. Ka qishte. Ashtë do t'i lej edhe dy seance të tjera, përveç kësaj të tashtishme. Ashtë do t'i lej dhe rreth 10 minuta të marim varë, dhe mas 4-5 orve do t'i jap valjon e dytë. Afërsisht, duhen 3 seance për ta përfundu këtë loj reçeli, mund ta bësh dhe me 2, po më perfekt del me 3. Merr dhe ngjyrën e bukur, edhe shihen shumë të mirë. Ashtu i mbuloj dhe i lej 10 minuta. Tani reçelin marova, kjo ishte seanca e parë, 10 minuta, tashti e fik, mbas 5 orësh të ftofet mirë, do e provoj, masi me veni durët në tenxhere është e ftohtë tenxherja, vazhdoni seancën e dytë, për më kjo seancë është e mbyllur. Pas 4 ore gjysë, gjela është të pushoj, tashti reçeli është i ftohtë fare, dhe do të hap dhe të filloj pjesën e dytë për momentin. Ajo nuk ka marrë valë akoma, është akoma e ftohtë, e vakët, se është vënë pak në zjarë, po do t'a lejmë kështu si që është, duke e pa me sy, kur të fillojnë të marri valën e parë, do shikojmë orën dhe do t'a lejmë çerekore ose 20 minuta. Pasaj stop, do t'a mbyllim vatrën dhe do e lejmë në ambient të ftohtë dhe 7-8 ora sa të dëshëroni. Kur të gjindet mundësia ta vazhdojni, edhe unë shu do t'a bëj. Do t'a lej pak më gjatë se pauzën e dytë. Ja filloj vala e parë, dhe do e lejmë çerekore, në këtë valë, me orë në dorë çerekore. Pastaj do t'a mbyllësh dhe do t'a lejmë, bas 8-9 orëve, do t'a punojmë herën e fundit për fundimtare. Po nuk e mbuloj më, sa jo derdhe dhe ujzon më shumë, nuk shterohet, prandaj e lejmë në këtë mënyrë. Seanca e dytë mbaroi, e lash një çerekore, tashti do rri 8 orë në këtë mënyrë të ftofet dhe mbas 8 orësh do më përfundoj komplet. Varet nga kozjerja, 20 minuta, çerekora 40 minuta, varet do ta shikojmë në vijim. Mbas 8 orë pushimi, tashti reçelin e kam në përfundim, kjo është përfundimtarja, do e ndez vatrën dhe do filloj procedurën e fundit, kjo është edhe
mbarimi i reçelit të ftohit. Ja ka marrë dhe ngjyrë, është tjetërsu, duke lënë me kozë gjatje, në tre herë e kam bënë këtë. Ky ka marrë një ngjyrë shumë të bukur dhe deri në fund do marrë ngjyrë akoma më të bukur. Ftojtë e venit janë shumë të mirë dhe unë këtu ku jam, ndjej aromën e ftojtë dhe të vjen keq ti hedhësh në një gjethe i dërsha, në një gjë se ka një aromën e vetë karakteristike. Është ideale për dimër, them unë kjo recetë. Unë për vete më pëlqenë shumë. Reçeli ka përfundu për më, e kam lënë gjysmë ore me orë në dorë 30 minuta me zjarë të avashët dhe kur filloj të nxjerri mbi sipërfaqe shkumën, ja si që është kriju te kjo, te kun, po gjithmonë me zjarë të ullët. Do punoni që të bëhet avash-avash, ja, edhe të dali lëngu transparent. Me ndriqim, ja si që kam unë. Mos e shikoni që është pak e holla, është pak më e hollë, se ajo do notoj pak në lëngë, edhe vetë ftoi ka përbërje gjelatinore. Prandaj, mos e lidhni shumë, se ju bëhet pasaj për ta fillu prap nga e para. Lëngu duhet jetë, ja, i rrjedhshëm. Po ta bëni me masat e duora, një me një, edhe procedurat kështu si që kam dhënë unë jeni shumë në regull. Unë para nëse ta hej, gjithmoni kam adet, i hedh pak limantoz, se me gjithmeni futa këto me limantoz në fillim, po unë i shplava mirë, se kishe dhe mbeturina nga ato që vetë ftoj kryon nga krymi, ato të zezat, si pluhun, kështu që i lava mirë, dhe po thuj se i ku fare limantozi. Ta shti i hedh, në momentet e fundit. Po, nuk do hedh shumë, se vetë ftoj i vjen pak si athë, po pak, ja, shumë pak, as një lugë e vogël, kafe, dhe me këtë longun që kam këtu mrena, dhe munohem mos i hudh kokra, dhe hudh këta. Që të hy ven më ven, ja në lugën e drunit, po e pregatis. Ta hudhi dhe me limon, se ta shti me limon, po unë baj procedurat, recetat e vjetra që kam bë, ju e re, der ta shti dhe nuk e ndryshoj dorën, të reçelin sidomos, janë shumë e kufizume, se dalin shumë të mira dhe shumë perfekte, kështu si që i pregatisu. Ta shti këtë reçel, unë do ta lej dhe një 4-5 minuta, sa ta mori thartinën ven më ven, edhe do t'a lej të ftofet 4-5 orë, mundësish po të keni një reze dili, ta kapi pak djeli, ajo bëhe shumë transparente edhe kryon një lëng të mrekullushëm, e trash ashtu si që duhet. Me gjitha të unë do t'a lej në një vënd të freskët, sa të ftofet, që ta derë në për kavanozë. Reçeli ka përfundu, e kam zbraz në përkavanoza, është bërë shumë i mirë, ta mam reçel dimror, e ha me kroasan, e ha edhe një lukë në mëngjes, për mu është një nga reçelat më të mirë. Ja, me ftojt e fshati, shumë të mira, ftoj veni, për bukuri dhe me kosto të ullët më doli, edhe qartash nga duar të anvisës, gjithmonë gjërat në familje janë më të mira. Për më, qunat e mi vdesin për këtë reçel. Na bëft mirë dhe dimë rimbardë për të gjithë ne.